Po, të ni, po të ni. Hajde, a e gjete? Jo, Adem, s'e gjeta. Shyqyr që s'fola se ky rusa si uri është kah mos del. More ti fol qysh dush, po letrën ti e ke pas në dorë. A je tu marrë vesh, a jo? Ti një katun e tranon me këto llafe. E, po menon që pështjelli unë punë me ty, a? Ja. Ja, Florian, ju. Unë katunën me mujtë e kolli, edhe në zej, na knaqna, ama nusën. Ëhë, qysh ndrrajon, e krejt rrus tjetër e sheh. S'e tranaj nusën unë. Qa kanë me këta, me këto nervoza, kështu? Ai bile i poshtë zotin atë, mësohu mu. Qështu ishin këta si mu që pish? Jo bre bab, ama je tu më dhimë se veç po enër, sigur me të hup naj amanet i babës rus. He bre rrudh, Allah ile, a pe sheh çfarë derexhe të bjen ti. Po ma mirë po të tham, trus mshile gojën. He, non? Hiç sen, m'u kujtun do sene të vjetra, hiç s'pe di ka i kom lanë. Çfarë sen, është ashtu? Jo, Allah më prej sa bau, hiç qëto jam. Bile ke ashtu pri, thash, mos po vjen ajo i meqëm, po... Sen s'lujte. Na dhe qa po do në rus? Edhe ku natë, kur ta marrë e nusën, në qëtë shpi, po e të jo kapë me qitë. Po as lukt, bre, lukt, s'kena me t'la me prek. Veç ki me najtë, ki mu knaqë. Ani mirë, thuj ati jaranit, se shoqa qëtu, unë e do në kon edhe qëtu, gjithë ko më kon, deri sa des, edhe kush gurë cë në mi livrit, a more vesh? Ani e shoqani, se sot ka ke qësi mi të sokoli me gjyks për para. A po shkon dej te na edhe thuj nonës le ta merr edhe babën e le të vinë këtu. E pse o kthy Dauti, a? O Daut! Daut! A më gru? Qa u bo? Ha, s'po vjen mrena me ne. E pse qashtu? Se prej si ardh ti me nusën tonë në këtë shpi, kurgjo ma nuk o tu shku. Ne jem evladi jem. Të kom thonë edhe një ditë ma herët. Burri nuk mun me lëshu vetën kështu. Për çka? Për një gru. I kanë do pak do probleme, leje njerë, hajt. Probleme? E çfarë problemesh? Ata po ma nguti mu qikën, a? Po e di bre qi, po e di bre qi i kollur ata me barot! Valla je tu m'befasu sot. Ty s'ka pas kush me qitë prej dhome jashtë, tash hajt veç po dalëm, a? Edhe i mos da po me shku atje me shkretu najsen Allah ide. Se musafir po shkojmë. Thot najsen qika, mirë e ngojna, mos thot të shojmë qysh o situata. Po dhe mira ka merita. Bo, o bo, qu. Qu, qu. Ata musafir, o, atë miku. Au. Baba.